Një debat i fortë shpërtheu mes Rozana Radit dhe Gjestit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Dyshja tashmë të pozicionuar si rival nuk kanë kursyer akuza ndaj njëri-tjetrit. Gjesti i është drejtuar Rozanës duke i thënë se do të nxjerrë informacione nga jashtë, duke aluduar për një situatë nga e kaluara e saj. Ai pretendoi se në një format tjetër televiziv Rozana është përfshirë në përleshje fizike me gra të tjera për shkak të një të dashuri. A do informacione nga jashtë? Ti je kapur për flokësh me femra për të dashur. Të gjithë e kanë parë, u shpreh ai duke e sfiduar publikisht. Rozana, e habitur nga këto akuza, kërkoi sqarime duke pyetur vazhdimisht, Cili format? Megjithatë Gjesti vijoi sulmet duke kritikuar përqendrimin e saj ndaj grave në shtëpi. Çka ke bërë e di gjithë bota dhe ti vjen këtu e jep shembull për femrat. Edhe flet për Eglin, e gjykon Eglin. Ti nuk ke dhënë shembull të mirë, shtoi ai duke e akuzuar për hipokrizi. Ky debat tensionoi sërish marrëdhënien mes tyre, duke e përshkallëzuar edhe më tej rivalitetin në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Pak pas këtij debati, ka reaguar dhe Rovena Stefa, duke treguar kështu mbështetjen ndaj Gjestit. Në profilin e saj në Instagram, ajo ripostoi një status në llogarinë e saj ku thuhej, Rozana ishte e para që përdori informacione nga jashtë, është një dhunuese e vërtetë. Me sa duket Rovena Stefa është komplet në mbrojtje të Gjestit, kjo për shkak se vajza me të cilën është zënë Rozana është pikërisht Rovena Stefa. Lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.